Për herë të parë, takimi i nivelit të lartë të këshillit të stabilizim asociimit zhvillohet jashtë Bruxellit. Sot në Tiranë po zhvillohet mbledhja e 12 ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, ku përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe Eurokomisioneri Varheli do t'ulen në tryez me kryeministrin Rama. Rekomandime që këshilli pritet t'ia dorëzojë Tiranës zyrtare janë të fokusuara në kriteret politike, kriteret ekonomike dhe në fushën e legjislacionit. Do t'i diskutojmë këto në studio me drejtorin e Lëvizjes Europiane në Shqipëri, zotin Gledis Gjipali. Zoti Gjipali, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Së pari le të ndalemi tek ky takim që zhvillohet për herë të parë jashtë Brukselit, a është ky një tregues dhe çfarë pritet? Po, mendoj që është një tregues për faktin që kemi edhe dy figura të larta të Komisionit Evropian, sigurisht komisioneri për zgjerimin, por gjithashtu dhe Borrell, i cili do të jetë pjesë e këtij takimi, është një sinjal pozitiv në vazhdimsi do të thoshe që me mbajtjen e samitit të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian në Tiranë vitin e kaluar, dhe takimi i sotshëm që mbahet në Tiranë është një tregus i mbështetjes që Bashkimi Evropian ka ndaj Shqipërisë, ndaj vëmendjen që ka, dhe për faktin që Shqipëria ndodhet në një pozicion pozitiv duke krahasuar me rajonin, pra ka ecuri pozitive në reforma, nuk ka konflikte me vendet fqinje, nuk ka një ngërç më siç kishte ndodhur dhe kjo përfaqet konfliktit midis Bullgarisë dhe Maqedonisë Veriut për çështjet bilaterale të tyre. Pra, është një shembull pozitiv në rajon dhe Bashkimi Evropian po e tregon, po e demonstron, mund të themi, vazhdimisht si këtë shembull pozitiv. Le të dalim tek rekomandimet, të cilat do të diskutohen sot në këtë takim, dhe së pari tek çështja e pastrimit të parave, është një ndër pikat që rekomandimet e ngritura në formën e një alarmi, ndërkohë që kemi parasysh që qeveria është e vendosur pasi të sigurojë numrin e votave të kalojë amnistin fiskale. Si duhet ta lexojmë këtë rekomandim? Po, çështja e pastrimit parave në vetvete është një problem i rëndësishëm që Bashkimi Evropian vazhdimisht e ngren tryezat me Shqipërinë, pra nuk është një problem i kohëve të fundit, por është një problem i cili duhet trajtuar. Dhe fakti që Shqipëria ka kaluar në listën e monitorimit apo listën ngritë Monival tregon që duhet jemi shumë të kujdesshëm në reformat që ndërmeren në këtë fushë për të prodhuar rezultate, për të përmirësuar dhe imazhin e Shqipërisë, po dhe renditjen në këto institucione të rëndësishme financiare që kanë pasoja çështje monitorimit, pra kalimi nga lista bardhë në listën e shoqëruar gri. Ndërkohë që amnistia fiskale është një çështje e kohëve të fundit që është diskutuar dhe Bashkimi Evropian është ka treguar një farë skepticizmi, pra që kjo amnisti nëse bëhet do duhet që të plotësojë disa kushte, pra duhet të ketë kujdes çështjen e pastrimit të parave, që është një element, nuk është i vetmi, duhet të ketë parasysh çështjen e evazionit fiskal, që gjithashtu është problem dhe për vendet europiane, pra nëse këto para vinë nga vende europiane duke shmangur taksa dhe atje, dhe kjo është një çështje problematike komplekse për Bashkimin Evropian dhe që do trajtuar. Të gjithë këto elementë ndërthuren sepse amnistia fiskale mund të krijojë lehtësira. Pra, ka një diskutim që duhet që kjo amnisti të bëhet në konsultim të plot, në dakordësi të plot me Bashkimin Evropian. Dhe kjo është riftheksuar dhe në të paktën në draftin që ka qarkulluar të rekomandimeve të Këshillit të Stabilizim Asociimit, që do i paraqitet Shqipërisë, përmendur gjithashtu në raportin e Komisionit Evropian të tetorit të fundit, pra për Shqipërinë si një çështje e ndjeshme për Bashkimin Evropian që duhet parë me shumë kujdes nga qeveria shqiptare. Një tjetër pikë është lufta kundër krimit të organizuar dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Le të ndalemi tek kjo pikë, por edhe tek fakti se Shqipëria tashmë ka hyrë në përpjekjet e saj për legalizimin e kanabisit për përdorim mjekësor. Ç'do të thotë kjo dhe çfarë pune kërkohet bëhet për legjislacionin dhe mbikëqyrjen ashtu siç do duhet të ishte apo siç e kërkojnë edhe strukturat e Bashkimit Evropian?
Sa i përket, tani, çështja e trafikut të drograve të ndryshme është shumë komplekse, sepse ndërthuren shumë shtete në të, ndërthuren lloje të ndryshme të drograve që janë të ndaluara, ndërsa çështja e kanabisit për përdorim mjekësor është një element i vogël, do thosha, në gjithë skemën e madhe të luftës kundër trafikimit të drograve. Dhe mendoj që është e rëndësishme të paktën duke u ndalur nga disa rekomandime që përmenden në draftin i cili do të miratohet sot, që ka të bëj me bashkëpunimin që është shumë i rëndësishëm me institucionet e tjera europiane, që Shqipëria ka një vlerësim të lartë për këtë, por nga ana tjetër duhet bëj më shumë në goditjen e rasteve, pra të ndërtoj një historik arritjesh, apo historik suksesi në luftën kundër drogës, trafikimit, po dhe drogës. Dhe besoj se çështja kanabisit mjekësor nuk është një çështja aq problematike. Ka një bashkëllok ligjor që duhet plotësuar? Po sigurisht që ka një bashkëllok ligjor, pra duhet miratohen aktet e nevojshme, sistemi kontrollit, pra për shembull Maqedonia e ka bërë para disa vitesh, e kontrollon, pra për mos u kthyer në një problem të shtuar të luftës që bëhet ndaj kultivimit kanabisit në Shqipëri, që her pas here bëhet problematik për shtetin shqiptar. Ndërkohë që për llojet e tjera të drograve bëhet ka rëndësi për një luftë shumë më të fortë, më aktive, updateim po ashtu i legjislacionit për disa lloj prekursorësh të drograve që janë të rëndësishme për të trajtuar legjislacionin shqiptar, dhe çështje të koordinimit të mirë midis institucioneve që gjithashtu është e rëndësishme në këtë fushë. Do të theksoj që këto janë fusha apo nën çështje, mund të themi brenda kapitullit 24 që vazhdimisht do të jenë prezente për Shqipërinë, sepse nuk ka një përmbyllje, po themi, të suksesshme në asnjë vend të luftës kundër drogës apo kundër korrupsionit apo trafikimit. Pra, janë çështje që ne vazhdimisht do i kemi në agjendë, në çdo takim, në çdo hap që hedhim para në procesin e integrimit evropian. Dhe shumë e rëndësishme që Shqipëria tregoj seriozitetin e saj që e trajton këtë problem, ka dedikuar burimet e saj njerëzore, legjislacioni vazhdon të updatohet, sepse është fushë shumë dinamike që ndryshon dhe kërkon vëmendje edhe nga ana legjislative apo dhe akte nënligjore. Pra këto janë ato detyrat që ne duhet i bëjmë vazhdimisht, jo vetëm kur na i thot Europa, por janë pjesë e punëve të përditshme tona. E qartë. Një tjetër pikë e rëndësishme është edhe çështja e migracionit. Çfarë roli ka Shqipëria dhe çfarë kërkohet prej saj? Po, emigracioni është një problem i cili ripërsëritet për faktin sidomos çështja e azil kërkuesve, që është problematike për Shqipërinë pasi ka dhe një rritje të numrit tyre, të paktën nga 2020-a në 2021-in, 2022-in. Kjo është dhe efekti i pandemisë COVID dhe kufizimeve që ishin vendosur në atë kohë, por gjithsesi trendi është disi në rritje, gjë që është problematik për Shqipërinë, për e para për imazhin, po dhe dyta për presionin që i shkakton disa vendeve të veçanta, siç e dim për shembull Britania e Madhe, ndonse tashmë jo në Bashkimin Evropian, bën një trajtim të veçantë azil kërkuesve nga Shqipëria apo emigrantëve të paligjshëm për shkak të numrave në rritje që janë. Po brenda kësaj fushe, kësaj çështje, është dhe një specifik që Shqipëria ka problematike, çështjen e minorenëve të pashoqëruar, të cilët shkojnë në këto shtete të pashoqëruar ose të shoqëruar dhe më pas prindrit i braktisin në një farë mënyre fiktivisht, sepse jo vërtet braktisen, por për të aplikuar për azil, pra për të marrë më lehtë procedurat e azilit. Dhe kjo është një problem sepse ka një angazhim shumë të madh të institucioneve kur bëhet fjalë për minoren, pra ka i kosto të lartë dhe trajtimi, por edhe imazhi gjithashtu është, mendoj që pjesa e imazhit është akoma më dëmshme për rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, kur ti ke një numër të madh minorenësh të pashoqëruar që kërkojnë azil në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, kur siç e dim Shqipëria është një vend i sigurt edhe në bazë të konventave për azilin, nuk është i vend në luftë
pa në konflikt teknik që të ketë nevoj për azilus, që, azil kërkus, që, apo minoren, aq më shumë. Prandaj dhe ky mendoj që është një problem që duhet trajtuar shumë më tepër, me shumë vëmendje nga institucionet shqiptare. Kërkohet gjithashtu edhe përafrimi në legjislacion për regjimin e vizave me vendet e treta. Le ta shpjegojmë. Po, po, Bashkimi Evropian ka një listë të vendeve të cilat lejohen të udhëtojnë pa viza, ku dhe Shqipëria është prej 2010-s pjesë e kësaj liste, dhe kërkon që vendet që synojnë antarësim, siç është Shqipëria, të kenë të njëjtën listë të unifikuar me atë të Bashkimit Evropian. Pra, shtetas të cilët duhet pajisen me vizë për të shkuar në Bashkimin Evropian, duhet gjithashtu të pajisen me vizë dhe për të ardhur në Shqipëri. Kjo për arsye për të shmangur, pra për të pasi kontrol më të fort, për të qenë politika e linjëzuar në momentin që Shqipëria antarësohet dhe gjithashtu për të cilë një siguri më të madhe në kufit e tyre. Sepse e që ndodhë është një pies e këtyre shtetase e përdorin Shqipërin si urë për të kaluar në vëndet Schengen pas të Bashkimit Evropian. Ka disa, sigurisht politika vizave është pak më ndërlikuar për faktin që është dhe pies e politikës të jashme të vëndit, e cila nuk ndikohet nga procesi, apo nuk është e detyrueshme se ndikohet, por nuk është e detyrueshme, nuk ka legjislacion evropian që ta kushtëzoj. Dhe deri në momentin e antarësimit ne nuk jemi të detyruar për të pasur të njëjtën listë. Por sigurisht që rekomandohet që Shqipëria të ketë të njëjtën. Dhe diskutim ngjalli vendimi fundit ku shtetasit e Kinës mundet të udhëtojnë pa vizën në Shqipëri, pra u hoq regjimi vizave. Mënyrë reciproke, duhet thëmë, pra sepse janë dhe marrëdhënie reciproke midis shteteve, gjë që është në kundërshtim, pra devion nga lista pozitive dhe negative e Bashkimit Evropian, dhe kjo është një rekomandim që vjen për Shqipërinë që do duhet të ketë kujdes, duhet sa më shumë ta përputhë listën e saj me atë të Bashkimit Evropian. Dhe një tjetër pikë është dialogu politik dhe zbatimi i rekomandimeve të OSBE Odirit për zgjedhjet e ardhshme vendore. Po, dhe çështja e zgjedhjeve është një çështje që shpesh hyn në agendën europiane të Shqipërisë, për faktin e rëndësisë që ka, sigurisht jo vetëm për treguar që është një sistem demokratik i bazuar te zgjedhjet lira, të ndershme periodike, por dhe për faktin që shpesh në Shqipëri mbarvajtja e zgjedhjeve ka ndikuar dialogun politik më pas, ku ne shpesh, për fat keq shpesh kemi parë bojkotet parlamentit, apo deri djegje mandatesh si mandatin e kaluar të kuvendit, gjë që drejt për drejt ndikon në dialogun politik dhe për të pas një proces integrimi të suksesshëm është e pamundur nëse nuk kemi të gjithë forcat kryesore politike të dakordsuara për procesin e integrimit, marrin pjesë në reformat e procesit të integrimit, në ligjet ato me shumicë cilësuar, specifikisht po dhe në ligjet tjera të rëndësishme, të cilat miratohen në parafrimin e legjislacionit. Dhe prandaj dialogu politik është shumë i rëndësishëm, gjithmonë është nga kushtet që Bashkimi Evropian vendos. Përfshirë zgjedhjet që, siç e kemi parë, ndikojnë drejt për drejt këtë dialog politik. Ne kemi tani një afër zgjedhjet lokale, gjë që është po ashtu e rëndësishme në mënyrën se si do zhvillohen dhe se çfarë do të prodhoi më pas ky proces në këtë vështrimin e dialogut politik në parlament, që është arena kryesore, sigurisht, por dhe jashtë saj, pra jo vetëm në kuvend. Mendoj që është një element i rëndësishëm dhe që duhet pas në vëmendje, pavarësisht do thosha që ne kemi fituar një farë imuniteti në sensin jo pozitiv të fjalës, që partitë politike vazhdojnë ato konfliktualitetin e tyre, gjuhën e ashpër, retorikën e ashpër, pavarësisht se dinë që i bën dëm procesit të integrimit. Në një vështrim të përgjithshëm në përpjekjen tonë për integrimin, pra në procesin e integrimit, a ka Shqipëria diçka për treguar, pra arritje konkrete? Sigurisht që ka, dhe përmenda dhe në fillim që shihet si model pozitiv në këtë moment që flasim, sepse procesi ndryshon, sjellja e shteteve ndryshon, dhe Shqipëria ka pas ulje ngritje të vazhdueshme në këtë proces. Aktualisht jemi në një fazë të mirë, do thosha pozitive, sepse janë disa reforma që gjithashtu dhe vlerësohen në rekomandimet, siç është reforma në drejtësi, apo plotësimi i gjykatave tashmë, apo
vetingu i cili po ecën në hapa më të shpejt që ka sjell rezultate. Janë element pozitiv që tregojnë që Shqipëria i ka burimet, i ka vullnetin për të ecur përpara në procesin e integrimit. Dhe kjo shërben, më do thosha, dhe si model në rajon, të paktën sa i takon reformës ndrejtësi. Po ashtu mungesa e konflikteve midis vendeve tjera është pozitive dhe sigurisht ajo që e kemi përmend edhe herë tjetër këtu në këtë studio, lëvizimi i plot me politikën e jashtme të sigurisë të Bashkimit Evropian që është shumë e rëndësishme për shkak krizave të fundit, për shkak të luftës të Rusisë në Ukrainë, që është gjithashtu e rëndësishme, që është vlerësuar nga Bashkimi Evropian dhe besoj edhe takimi sotshëm dhe me figurat larta që bëhet është në këtë linjë të vlerësimit të Shqipërisë. Pasi përfundon vizitën në Shqipëri, zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell do të vijojë më tej në Maqedoninë e Veriut, që edhe atje ashtu siç në Shqipëri në vëmendje do të jenë pikërisht ecuria e reformave dhe rruga drejt integrimit në Bashkimin Evropian, por në vëmendje është edhe dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe takimi që pritet të zhvillohet në Ohër pikërisht për vijimin e këtij procesi. Ju çfarë prisni? Sa i takon Maqedonis, fillimisht do thosha që është një situatë vështirë dhe është e rëndësishme që perspektiva e Bashkimit Evropian të jetë e qartë për faktin që kanë ndërmarrë kompromise të rëndësishme të cilat do duhet të materializohen kuptimin dhe në ligjet apo ndryshimet kushtetuese që ata duhet të bëjnë, gjë që nuk ka një konsensus aktual në Maqedoni dhe janë një situatë vështirë dhe për këtë arsye kërkohet një mbështetje sa më e madhe e Bashkimit Evropian apo dhe vendeve anëtare. Ndërsa sa i takon Kosovës, jemi në moment kritik të dialogut, për shkak se kemi një dakordsi të palëve, apo të paktën kështu duk, sepse të paktën nga pala serbe u më pas duk sikur pat një tërheqje. Gjithsesi duhet parë, ishte një hap i parë pozitiv, pra që pati një dakordsi. Tani do diskutohet pjesa e zbatimit, që është dhe themra akilit, mund themi, për shkak se janë ndërmarrë marrëveshje edhe më parë, por nuk janë zbatuar, cilat janë kthyer në konflikte, siç ishte çështja e targave. Por mendoj që ka, është një moment i duhur dhe ka një presion pozitiv ndaj dy palëve për ta zgjidhur situatën, pra për të arritur në një pikë që vendet mos bëjnë pengesë të njëra tjetrës, si në procesin e integrimit, po dhe në procese të tjera të cilat ndikojnë në mirë qeverisjen e secilit vend. Gjithsesi ngelet për të parë, sepse situata është më komplekse tashmë nga ana e Serbisë, për faktin dhe të marrëdhënieve që ka dhe pozicionit që ka kundrejt luftës në Ukrainë, në presionit që ushtrohet dhe për këtë aspekt, gjë që e bën më kompleks politikën e tyre të brendshme që reflektohet drejt për drejt. Gjithsesi duhet parë tregon investimi i aktorëve më të rëndësishëm, pra Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës tregon që do të tentohet pra të arrijë drejt një zgjidhje të kësaj krize, të paktën për çështjet madhore, sepse nuk mund të pretendojmë një zgjidhje përfundimtare tani, po për çështjet madhore, ato të njohjes reciproke, të mos pengimit të Kosovës në institucione ndërkombëtare, apo dhe çmangjes së këtyre konflikteve të bllokimit të rrugëve apo të tërheqjes serbëve nga institucionet e Kosovës, siç ka ndodhur në fundin e vitit kaluar, gjë që rëndon situatën dhe nuk ndihmon procesin. Në fakt, debatet janë të shumta mes palëve politike në Kosovë lidhur me këtë çështje, por a është ky një moment që duhet shfrytëzohet nga Kosova pasi vëmendja e ndërkombëtarëve është më shumë se kur për zgjidhjen e kësaj situate ndërmjet dy vendeve? Po, patjetër, mendoj që është shumë e rëndësishme. Sigurisht do të vënë balancë interesat e vendit, pra për hir të momentit nuk mund të sakrifikohen gjëra që më pas do t'i kushtojnë Kosovës, siç është debati mbi asociacionin e komunave që mund të rrezikoj të kthehet në një Bosnjë të dytë, pra të ketë tërësisht jashtë kontrollit e cila më pas sjell probleme siç po sjell për Bosnjën, të qeverisjes vendit, pra
ka një balanc të interesave dhe të momentit optimal për të gjetur një zgjidhje. Por mendoj që dhe klasa politike kosovare ka një eksperiencë, tashmë nuk është një klasë e re siç ishte ajo e dalme njërë mbas luftës, ka eksperiencën e duhur për të bërë zgjedhjen më të mirë të mundshme dhe për të bërë llogaritë duhura në shërbim të interesave të Kosovës. Zoti Gjipali, ju falenderoj që ndatë me ne këtë bisedë. Faleminderit juve.